Se shejtani nuk të lënë rahat, vëlla. Si ka lënë rahat as ulemat e dinit, Imam Ahmedi, që ka shkru enciklopedit haditheve, një përmbajtje, një liber me mbi 36.000 hadithe, si kur musnedi Imam Ahmedi. Ati personit, i cili të njetën, ja ka kushtu shërbimit dinit Allah dhe sunetit Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. I ka arë shejtanin fund tjetës, dhe djali dhe talebet e ti për rinë, për rrëth ti, edhe për i thajnë, thuj la ilaha illallah. Është mirë, njërin që e shetë që është tret vdekjes dhe gati e ka me përfundu, qëndrimin e ti, mysafirlëkin e ti, në këtë dunja, gjithë jemi mysafir, në këtë dunja. Këtë dunja nuk është e jana. Ne kemonë këtë dunja me fitu atë të cilin e ka pas Ademi a.s. gjennet. Me po kemonë për me tregu vetin se o Zotë kome të ngu ty, s'kome ngu shejtanin e malkum. Pra dhe ti më si konsidero vetin tënë si vendas, ti i huj në dunja. Dhe silu si i huj në dunja. Mos e mundo me ndreq dynjan në dëm të ahiretit tëndë. Po ngrite botën e amshushme, po në për ta, në përmjet kësaj mundësi që Allah i ta ka dha. Dhe Imam Ahmedi tër jetën ja kishtë kushtu dinit Zotit, i kishtë arë shejtanin në fund, dhe këta për rreth, po i thënë thuj la ilaha illallah, që thash është mirë mjë thonë, ati personit i cili pritet vdekja e ti, ose mënyrë tërthora zi, me thonë në afer ti, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, me akujtu, shahadet, se ka thobë e jam sëram, fjale a ku e fundi tjetë në këtë dynja, la ilaha illallah, dëkhala gjenne, futet në gjennet me mshirë të Allahu Teala. Mirë po, këta thëshin, Imam Ahmedi së të ke kur gja. Dikur fillun mi thonë, kull la ilaha illallah, thuj la ilaha illallah, Imam Ahmedi tha la, jo, dhe i ratë fikt. Pëste në erdhë në veti, përsëri këta i thanë, thuj la ilaha illallah, tha jo, la, dhe përsëri i ratë fikt. Pëste erdhë në veti, ta o tutën, që ka o bo që tash, se hadithi për i themë, ka thë Rasulullah s.s. vepron njëri vepra të gjennet live, kër i metet një plan para vdekes, ven shejtani e mashtron, e me për veti, dhe e ban për e banorve gjennetit, dhe anas jeltas, ka mundësi me qenë njëri i cili ka bo vepra të gjennet live, banorve të zjarit, kër i metet një plan para se me vdek, Allahu Teala për shkak mendimit të ti të mirë për Zotin, që e ka pas, ja mundësën me botobe dhe e mërë, e pështon për e zion me dhe e qetë në gjennet, ndoshta pa asë një namaz të falu. Mendimi ytë për Allahun është shumë i rëndësishëm, se që menon ti Zotin, në problemet që të vinë të njetë, nëse ti menon Zotin të keqë, sa e ty për ti qenë këto probleme, dhe ti e prish mendimin për Allahun të ala, ka mundësi me të ardhe dhe përfundimi i keqë. Zotin me ty është që menon ti për Zotin, si të menon të mirë, është i mirë për ty, dhe do të shpërblimet mira. Si të menon keq për Zotin tënë, do tjeti keq me ty dhe do të shpërblimet këqia ditë gjykimit. Qështa menon që ashtu ki me gjithë Zotin? Dhe pyten e vladi dhe talebet thanë, o babë, o hoqë, që ndodhi me ty, na po të thënë, thuj në lejnovat, ti po e refuzën. Tha nuk e kisha me ju. Po kur më thëshit ju, thuj në lejnovat, vike shetoni më thëjke, më zgabo me thonë, se nona, baba jot, familia jote, të partë e tu kanë dek si jahudi, si krishter, vdis si krishter, vdis si jahudi, vdis si pabesimtar, ti kime shku në gjennet. A unë i thëshë ati, jo, ati i thëshë, jo juve. E nëse një imamit këti lozën i ka arë shejtanin shtrat vdekes dhe pëmënohet me mashtru, me nëzja predinit, ti dhe une, që ka neve në banë. Përse ato në kam su pejgamberi alayhi salatu wassalam, kur t'jemi në namaz, me lutë Allahun të ala me në arrujt, kur t'jemi të hjatë para selamit, me bo dua, edhe me lutë strehim të Allahu të ala, prej shereve të qaste të vdekjes, edhe të varit dhe zjanit të gjëhnamit. Lutë Allahun të ala me të rujt, deri në
deri në fund. Se hiç nuk i dihet çysh na vjen fundi. Pejgamberi sa më ka thonë çysh jetoni edhe do të vdisni. Mirë po ne vlerësojmë njerëz bazë të dukshmës. Për secili prej neve e din mrendësinë vet, po ne më e komon e për hir të Allahut kët namaz. A e kom për hir të Zotit kët agjerim, a kom për hir të Allahut Teala kët paraqitje time që e bëj unë para tjerëve që jam musliman, apo është pyetje diçka tjetër. Allahu është ai i cili nuk vlerëson të jashtëmën ton, por e vlerëson të mbrendshmën ton dhe në bazë saj e jep edhe shpërblimin. Allahu subhanahu wa taala.